Turku, Ha, erdhi në Shqipni, e ne e boni gati gjithë Shqipninë e boni turk. U dërzun. Mirditën jo. Se lujti topin Mirdita. Mirdita majti fenë e vet, zakonet e veta, gjitha të vetat. Po pse që ishit ju para se marrë turku? Katolik, gjithë. Po tash? Mysliman. U rrejtëm, i dha myslimani sa na plana aty në atje, u bon mysliman, domethënë, nga katolik u bon mysliman. Po mirditari nuk pranoi Flori. Nuk pranoi asnjë gjë, ai pranoi dinjitetin e vet. Po ti tash, ti ç'a ndjen veten tash, ç'a je ti Po përse? mysliman më kanë bërë mu. Të kanë bërë ty. Unë jam ateist faktikisht. Po, nga që kam qenë dikur katolik, ene nuk njoh as i lloj feje tjetër më, po jam ateist. Darwinian. Darwinian. Darwin. Mirë Aslan, Po, mirë. pra, po, Ke kjo thonë një të vërtet madhe, Jo, zoti po, Aslan. është një gjë këtu, Mirdita ka zakonet, i ka pas, e në i ka prap, i ru prap, i trashëgo prap, e në s'kam për t'i vdek kurrë. Nuk marojnë. Janë istikam ato. Istikam. Po. Ashtu. Po, janë istikam ato. Jo, në istikam. Kështu thonë edhe shkencëtarët e mëdhenj, domethënë edhe filozofët e gjithë krejtë. Historian. Po vetë për shembull e di veten që kam qenë katolik. Me xhinsin tim, dikur. Janë rrejt me na plana. E ne u bon musliman gjaja. Po, musliman falso që është. Jo musliman arabie. Ashtu. Musliman me doktrinë. Me shishet birës. diktaturë. Me shishet birës në dorë Me tash. shishet birës, me na plana, me gjana, bash musliman.